Kemi dëgjuar dhe këngën Elefante e Farfala, ju po dëgjoni live programin Disco Radio, ndërsa kemi dëgjuar artisti Michele Zarrillo, do të flasim për disa nga hipotezat apo teoritë se si mund të ketë lindur jeta në Tokë, që mbetet ende mister. Origjina e jetës në Tokë daton më shumë se 3 miliard vite më parë, duke evoluar nga mikrobet më themelore tek një grupim gjallësesh me një kompleksitet të madh me kalimin e kohës. Por, si u zhvilluan organizmet e parë në të vetmen shtëpi të njohur të jetës në univers nga ajo është quajtura supa primordiale, ja cilat janë teoritë kryesore të shkencës. Së pari, gjithçka nisi pas një shkëndije elektrike. Një goditje rrufeje mund të ketë siguruar shkëndijen e nevojshme për fillimin e jetës në Tokë. Shkëndijat elektrike mund të gjenerojnë aminoacide dhe sheqerna nga një atmosferë ngarkuar me ujë, metan, amonjak dhe hidrogjen. Kjo gjë është provuar në eksperimentin e famshëm të Millerit në vitin 1952. Ndërsa një teori tjetër thotë se molekulat e jetës u ndeshën me njëra tjetër në argjil. Kjo ide është propozuar nga një prej kimistëve organik në Universitetin e Glasgow në Skoci. Ai propozoi në librin e tij të diskutueshëm të vitit 1985 shtatë dhëna për origjinën e jetës, se kristalet e argjilës e ruajnë strukturën e tyre ndërsa rriten dhe ngjiten së bashku për të formuar zona të ekspozuara ndaj mjedisëve të ndryshme duke bllokuar rrugës molekula të tjera. Ndërsa, një teori tjetër thotë se jeta filloi në kanalet hidrotermale në fundin e deteve. Si pas revistës Nature Reviews Microbiology, kjo teori sugjeron se jeta mund të ketë filluar në kanalet hidrotermale të thellësisë së detit që nxjerrin element kyç të jetës si karboni dhe hidrogjeni. Një teori tjetër thotë se ajo filloi në vende shumë të ftohta. Akulli që mund të ketë mbuluar oqeanet 3 miliard vite më parë e ka lehtësuar lindjen e jetës. Përbërjet organike kryesore që mendohet të kenë qenë të rëndësishme për origjinën e jetës janë më të qëndrueshme në temperatura më të ulta. Ndërsa, një tjetër teori shpjegon se përgjigje shëndron në të kuptuarit e formimit të ADN-s në trupin e njeriut. Në ditë e sot me ADN-ja, ADN-si duhen proteina për të formuar dhe proteinat kërkojnë ADN për të formuar. Atëherë, si mund të jenë formuar ato pa njëra tjetrën? Përgjigja mund të jetë pikërisht RNA-ja, e cila mund të ruajë informacione si ADN-ja, të shërbejë si një enzim ashtu si proteinat dhe të ndihmojë në krijimin e ADN-s dhe proteinave njëkohësisht. Ndërsa jeta në Tokë mendohet se ka pasur fillime të thjeshta. Në vend që të jetë zhvilluar nga molekula komplekse si RNA-ja, jeta në Tokë mund të ketë filluar me molekula ndoshta edhe më të vogla, të cilat ndërveprojnë me njëra tjetër në reaksione ciklike. Ndërsa e fundit është se jeta u soll në Tokë nga një vend diku tjetër në hapësirë. Ndoshta jeta nuk filloi fare në Tokë, por u soll këtu nga diku tjetër në hapësirë, një koncept që NASA njeh si panspermia. Për shembull, shumë shëmbi shpërbëhen vazhdimisht në Mars si pasojë e përplasjes së trupeve qellor. Një numër meteoritësh marsian janë gjetur në Tokë. Disa studiues kanë sugjeruar se ato kanë sjellë këtu bakteret e parë, ndërsa shkencëtarë të tjerë sugjerojnë se mund të ketë udhëtuar për një kohë të gjatë nëpër kometa nga sistemet të tjera yjore.